Back in Boy. Jeni në Radio Travel dhe Premium Channel dhe bashkë me Inën, mua, Matien, Marcelin dhe kullon tonë të vërtimit. Ne sot po flëdorim për në Stuttgart, yes. Jemi rrugës dhe është ai momenti që të takojemi me miqë tanë që ndodhen atje për të parë Stuttgartit nga sytë një personi mm-hmm. që jeton për ditë vëndin. Kjo më mirë sa ta nuk e njef njëri. Një i personi cili ka shkuar, ka emigruar në 97 dhe sot pra si vend banim ka Stuttgartin, ku ka kryer shkollën profesionale po në Gjermani për infermierin, ku më pas ka bërë trajnime të ndryshme duke u zhvilluar, ku sot gjithë trajnimet e shkolla e gjenë si udhëhejse, pra shefe e personelit medicinal me një staf për 42 punëtorësh, ku 21 janë nacionalitete të ndryshme dhe ajo është dhe shefe për rekrutimin. Ndaj është dhe përgjegjëse për çdo gjë. Po për të na folur më shumë mbi gjithë eksperiencat e saj, do e ftoj në një lidhje direkte nga Stuttgarti, Valbona Shala, mirëmëngjesi, përshëndetje. Mirëmëngjesi, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Përshëndetje e dashur, të themi mirëmëngjesi nga Tirana. Gjithashtu mirëmëngjesi nga Stuttgarti. Ç'bëhet në Stuttgart, ka ardhur vera apo akoma? Po, ka ardhur. Kan filluar të ngrohen temperaturat, ma mërmendja? Po, po. Ka luhatje të temperaturave, por kryesisht është po e bukur. Valbona dashur, ti ke që në 97-ën që e larguar drejt Gjermanisë dhe ka qenë Stuttgarti me ç'kuptoi vendi parë ku ti je pozicionuar apo jo? Vendi parë ku isha ku u pozicionova në fillimet e mia ka qenë një qytet tjetër që quhet Karlsruhe. Okej. Okay. Ishte procedura e azil kërkuesit dhe ishte obligative të pozicionohem në atë qytet. Okay. Në atë qytet kam bërë gjithsej 4 vite, ku e prita edhe statusin tim, në pastaj u pozicionova në Stuttgart. Çfarë kishte Stuttgarti që të bëri për vete dhe të mbajti aty pa lëvizur në për qytetet e tjera? Se kur themi Gjermani, gjëja parë që të vjen ndërmend është ndoshta Berlini apo qytete Munihu, qytete të mëdhaja, metropole të mëdhaja dhe jam kurioze, çfarë kishte Stuttgarti që të bëri për vete dhe të mbajti aty? Po, edhe Stuttgarti është metropol, edhe Stuttgarti është qytet i mundësive, okay. Qytet universitar, edhe kështu që vendosa të mos largohem shumë, sepse nga e qyteti ku isha përpara, Stuttgarti ka vetëm 100 km, edhe kështu unë e ndjeva si të përshtatshme të ndalim në Stuttgart. Asa mirë. Okay, a ka shumë shqiptar në Stuttgart? A kanë qenë komuniteti shqiptar? Se shpesh kur flasim me miq shqiptar që i kemi jashtë kufimve, na thonë histori që shqiptarët janë gjendur pranë njëri tjetrit dhe kanë ndihmuar në çdo rast që kanë pasur nevojë. A është kjo edhe historia jote? A ka një komunitet shqiptar në Stuttgart që të është gjendur pranë kur ke pasur nevojë? Po. Pikë pari, unë kam shoqërinë time. Okay. Shumë të mirë. Këtu, që ka qenë përqarja ime gjatë gjithë këtyre viteve, gjithashtu edhe nga refugjer, ka është, do me thonë komuniteti shqiptar në dimon shumë, i gjendem për balë njëri tjetrit në rast nevoje, por edhe kur kemi festa, gazmendet të ndryshme, aty jemi gjithë bashkë. Asa mirë, kjo në gëzonë, absolutisht. Fantastike. Nga... Po, jo, doja të pyesja, domethënë duke ndenjur po këtu tek pjesa e Stuttgartit, erdhi mundësia e punës pikërisht në këtë vend apo ishte e qëllim pikërisht Stuttgarti? Erdhi mundësia e punës, respektivisht ishte shkolla që më tërhoqi në Stuttgart. Ku e bëra këtë shkollën e parë profesionale, sepse nga shkolla ime që e solla nga Kosova, nuk u njof në Gjermani, pikërisht u njof vetëm për një vit, pas taj këtu e kisha mundësin të vija dhe të vazhdoja dhe për dy vitet e tjera. Ku gjeta shkollën dhe gjeta vendin e punës. Me njëherë. Valbona dashur, ti sot je shefe e personelit mjekësor, dhe me që po kuptonim je edhe personi përgjegjës për rekrutimin e personave të rinjë që do merën në punë. I mba në i qikë me hatër shqiptarët? Po. Mundohem të jem shumë objektive në përgjigjen e personelit. Por natyrisht që ka aty edhe pak kafe. Pra, i çifaret paktën. Po, jam kurioze, ka shumë shqiptar që punojnë në bluzat e bardha në Gjermani? Se me statistikat, e di pse të pyes, se me statistikat e fundit që kemi folur dhe kemi dëgjuar, është një prej sektoreve që ka marrë më shumë ti njerëz, sidomos nga Ballkani dhe sidomos pastaj edhe nga Shqiptaria e Madhe.
njerëz të cilët janë shkolluar këtu dhe shkojnë për një mundësi pune jashtë. Dhe mendojmë ndonjëherë me vete kush do na vizitojnë ne këtu, po? Me të drejtë e bën këtë pyetje, sepse po vinë masovikisht nga Shqipëria edhe nga ish republikat e ish Jugoslavis. Okay. Sepse këtu gjenë kushtet ndoshta më të mira të punës, pagat më të mira, ndoshta një jetë më të mirë, e cila ligji themelor i të drejtave të njeriut thotë që çdo njeri ka të drejtë të shkoj, të punoj dhe të jetoj aty ku don vetë ose ku ndihet më rehat. Po diskutohet. Natyrisht që shfaqet pastaj një problem tjetër për ato vendet ku nga ata vinë dhe shtrohet pyetja si që bërë ti, kush do t'i shikoj pacientat atë të sëmurët apo grup moshat e treta të cilët do t'a kenë nevojen për personel mjekësor. Kjo të jetë një problem, por unë në fakt më ka bërë shumë përshtypje fakti që për çdo të ftuar që ne kemi marrë në emision, pavarësisht se janë në vende kaq të mëdha, kanë qenë shumë të suksesshëm, kanë qenë shumë të arritur në profesionet e tyre. A janë shqiptarët kaq të arritur apo ne kemi qelluar në shenjë me ata që kemi ftuar? Dëgjoj, janë të dyja. Ka të arritur, sidomos gjeneratat e reja, që po na përfaqësojnë me shumë dinitet. Janë njerëz që vinë të shkollohen, janë njerëz që vinë për arsye të ndryshme, por vendosin të shkollohen, janë njerëz që integrohen shumë bukur në shtetin gjerman, kështu që janë të dyja. Edhe ju keni qelluar, po ka edhe shumë njerëz që shkollohen, që integrohen, që përparojnë në shtetin gjerman. A janë shqiptarët një komunitet i lidhur me njëri tjetrin më shumë se sa thjesht për të përshëndetur apo thjesht për të njohur me njëri tjetrin? A kanë aktivitetet përbashkëta, ka një komunitet mirëfillt në Stuttgart konkretisht? Po, kanë. Sepse dhe kanë ndruar gjeneratat. Gjeneratat e reja kanë tjetër pikëveshtim për jetën edhe për jetën sociale, sepse mund ka takohem me të gjitha grup moshet, sepse vetë fakti i punës aty ku punoj, aty kam hasur edhe njerëz që kanë qenë që kanë marrë pjesë në luftën e dytë botërore, pastaj kanë qenë njerëz që kanë ndërtuar Gjermaninë në fakt pas luftës, pastaj janë këto grup moshet tjera më të reja që janë punëtorë të mi, kolegë të mi, edhe po, janë të lidhur dhe ata, i kanë edhe ata aktivitetet e tyre. Dhe na gëzon ky fakt. Valbona e dashur, ndjes. Doja ta pyesja për destinacionet turistike. Doja ta pyesja për Stuttgartin. Atë do e pyesja edhe unë. Kështu që si një vend për ta vizituar dhe nëse vim si turist ti që ke jetuar gjithë këto vite, mund na thuash më mirë se çfarë janë gjërat më të bukura për të parë aty? Stuttgartin përgjithësi është qytet shumë i bukur. Ka gjithçka për dashamirët e artit, kulturës, për dashamirët e makinave të bukura, apo kemi muzeumin e Mercedesit që ja vlen ta shikosh. Okay. Ka natyrën shumë të bukur, do të thotë ka për të gjithë dashamirët diçka që ja vlen të vish dhe ta vizitosh. Përveç se ne si turist, ju që punoni me aq shumë orë, ju del koha përgjithsisht besoj në fundjavave për të vizituar këto vende? Natyrisht, orari jonë është 8 orë. Tonë jonë 8 orë punë, pastaj janë aktivitetet fizike, janë shëtitjet, janë pushimet, edhe me kalimin e kohës njëreu fiton atë coping strategi që i tonë të ndash jetën profesionale nga jetën. Po, edhe kështu që unë kom arritur në atë pikë, sa që nuk i le në bazdore as aktivitetet shoqërore, as pushimet, shëtitjet. Dhe mirë bënë, Valbona, bënë shumë mirë. E dashur, ne do të urojmë shumë suksese në të gjitha punët e tua dhe do të falenderojmë shumë që isha me ne këtë mëngjes, do të shihemi në Stuttgart tani. Mirë se vini. Faleminderit shumë. Faleminderit, mirupafshim. Gjithë mirë, mirupafshim. Shkëputemi nga Valbona pasi morëm edhe listën e destinacioneve interesante turistike. Ne do t'ju lëmë në shoqërinë e muzikës së mirë. Është një këngë për zgjedhur posaçërisht nga Doçkat e Kullës.